Shëtitorja Taulantia shihet nga qytetarë të shumë si një vend për të kaluar kohën e lirë. Kjo hapësirë shlodhëse është shumë e frekuentuar dhe pëlqejet nga të gjitha moshat për shkak të bukurisë që natyra i ka falur. Jo vetëm fundjavave, por edhe gjatorve të pasdites dhe mbrëmjes në çdo ditë të javës, ajo frekuentohet nga qytetarë dursak, por edhe vizitor të shumë. Shumë e frekuentojmë, ne jemi lindur dhe rritur në Durrës e natyrisht na pëlqen shumë. Dhe s'ka gjë më të mirë. Koha që ne harxojmë duke dalë xhiro ke Taulantia. Po të shturnë edhe dilave gjithmonë. Sidomos sot që shkoj e bukur është më katër ish mbyllur shtëpi. Kështu që është një mënyrë për të kaluar kohën e lirave. Patjetër që patjetër. Ja gjithë njerëzit, gjithë durësi po thosin sot në shëtitje. Çdo diel se jemi në punë, kështu që ditë diele jeni edhe kënaqemi shumë me këtë natyrë të bukur e me këtë det që kemi. Është një mënyrë pra për të kaluar kohën e lirë. Po, patjetër. Si kaloni orët? Dalim, bëjmë xhiro, lëvizim këmbët se na bën mirë me këtë moshë që jemi. Ulim i pim në një kafë. Bim çdo javë, se ne nuk rrim çik më larg, por çdo javë ne na pëlqen. Ku jetoni? Në Durrës apo jashtë? Jo, në Maltrobit. Vim nga Malirobit, tu na pëlqen, në gjë e bukur. E ndërkohë ka edhe nga ata qytetarë që shprehen të pakënaqur për kushtet që Shëtitorja ofron, pasi sipas tyre kësaj zone i mungon gjelbërimi i dikurshëm dhe vendin e tij ka zën betoni. Ndër të tjera, shumë pjesë të saj duket sikur janë kthyer në pazar të mallrave të ndryshëm. Është gjëja më e mirë që ka Durrësi deti, megjithatë ka shumë ndërtime, shumë gjëra që nuk duhet të jenë fatikisht. Qeveria duhet bëjë diçka për këtë punë. Duhet të ishte më gjelbëruar. Patjetër, patjetër. Kjo ka qenë komplet me palma, gjë që është dukur. Siç e shihni edhe vet ndërtime sa vjen edhe shtohen. Duhet të ketë diçka, domethënë shoqëria të paktën kjo frymë e re, më thonë se që për Ilin duhet bëjë diçka për këtë punë. Po së të merë malë i shumë e dalë të që, si që shqiti vetë që ka bo. Tu e si trejkë, jo shëtitore. Se? Po flasi vetë, gjithë të cilë që gjithë të gjojna. Tu është bloku deti, qa rrugë e ka ngellë. Nuk bëhet trejku këto, shëtitore janë ngellit shëtitore. Tu të vishë në darkë nuk dilet, blokohës ka era vajit. Po të shëtisësh për gjatë gjithë gjatësisë e kësaj shëtitore e mund të vërehen edhe shumë problemet të tjera, por ajo që bie në sy me një herë është mungesa e shtyllave të ndriçimit, të cilat në pjesën më të madhe janë dëmtuar në mas, apo edhe janë hequr tërësisht. Mungesa atyre me sa duket nuk ka rënë në syrin e pushtetarëve lokal, edhe pse prish imazhin e shëtitore se sidomos në orët e darkës kur ndriçimi mungon.